Republika e Maqedonisë së Veriut po përballet me një situatë shumë të rënduar të infektimit nga COVID-19. Mjekët e kanë shumë të vështirë ndërhyrja në kopa si pacientët kryesisht vinë me vonesë, ndërkohë që qeveria pritet të mblidhet për të vendosur masa dhe protokolle të reja shtesë. Që nga fillimi i pandemisë, Maqedonia e Veriut ka shënuar një rekord të zi sa i përket numrit të viktimave nga COVID-19. Pak ditë më parë u njoftuar për 26 viktima vetëm në një ditë. Drejtori i Institutit të Shëndetit Publik, Shaban Mehmeti, thotë se pacientët me simptoma të rënda në përgjithësi vazhdojnë të paraqiten vonë në spitale, gjë që vështirëson reagimin në kohë të mjekëve. Rezultati i rritjes së vdekshmërisë apo mortalitetit është si pasojë e para që njerëzit vonë paraqiten në institucionet publike shëndetësore. Mbi 85% të vdekurve janë me komorbiditete, kryesisht komorbiditete apo sëmundje shoqëruese. Ai shton se edhe kapacitetet e spitaleve dal nga dal po mbushen, ndërsa ministria vazhdon të adaptoj hapsira të reja si qendra për pranimin e pacientëve me COVID-19. Deri tani duke filluar nga dy COVID qendrat në nivel shteti, si që përmendëm, kemi një stërmbushje të spitaleve. Janë të mbushura të gjitha kapacitetet, kemi ngritur qendra COVID në kuadër të klinikës universitare Nën Tereza në Shkup. Komisioni për sëmundjen gjithë se do të vendos në fundjav nëse do të merren masa më rigoroze për të ndaluar valën e madhe të përhapjes së virusit në vend. Sot Komisioni për sëmundje ngjitsin vendosi që nga fundi i javës të bëjmë një vlerësim të përgjithshëm të situatës të rasteve COVID pozitiv, të rasteve të hospitalizuarave, të rasteve të vdekura apo vdekshmërisë dhe të shihet se cila do të jetë forma apo çfarë qasje tjerë dhe çfarë propozime apo rekomendime tjera do të kemi. Numri i përgjithshëm i të infektuarve në vend ka arritur mbi 40.000 që nga fillimi i pandemisë, ndërsa aktualisht ka mbi 15.000 raste aktive. Virusi u ka marrë jetën mbi 1.100 personave në Maqedoninë e Veriut. Megjithatë, për më shumë për situatën e koronavirusit në Maqedoninë e Veriut dhe për masat shtesë që po propozon tashmë qeveria në përpjekje për të ndaluar përhapjen e virusit, do të kemi në këto momente në lidhje të drejtë për drejtë gazetaren tonë Ferikan Iliazi. Ferikan, të përshëndes. Atëre, ku konsistojnë masat e reja që do të ndërmarrë qeveria? Atër të pakten, gjatë ditës së djeshme, qeveria mori një vendim të ri. Nuk është një masë e re, por qasja do jetë ndryshe, për shkak se nga momenti kur votua ligji për mbrojtjen e popullsisë nga smundjet ngjitëse, u vën në zbatim obligimi që mos të ketë të drejtë të grumbullohet askush, më shumë se 4 persona mos të kenë drejtë të grumbullohen në përvende publike pas orës 22. Ndërsa tani kjo ndalesë do të vlejë gjatë gjithë ditës dhe përjashtim do të bëjnë vetëm vendet tregjet, pra ku është domosdoshme që të grumbullohen më shumë se 4 njerëz për shkak se bëhet shit blerja dhe autobusi apo transporti publik dhe vendet ku mbahen aktivitete sportive, pra publiku ose lojtarët që marrin pjesë në një aktivitet të caktuar sportiv, ku është e pamundur që të grumbullohen më pak se 4 persona. Ndërsa vijojnë ende të jenë fuqia dhe masat e tjera për mbajtjen e maskës në vende publike dhe masat e tjera, por ende nuk është duke u menduar për masa më rigoroze, pavarësisht shifrave të jetë larta edhe të personave të infektuar, edhe personave të vdekur në bazë ditore. Kishim një shifra më e lartë deri tani e personave të vdekur, brenda 24 orëve ishte 26, ndërsa kjo shifër, dhe më thëmë vazhdimisht, shifet që ka tendencë të rritjes, sidomos edhe ajo e numrit infektuarve që me shpesit madhe po rritet, mirë po autoritetet shëndetësore të pak të nderi tani nuk shofi një shqetsim të madhe, përshak se tonë që kjo është një gjendje që është sikur se në rajonet dhe në botë dhe Maqedonia e Veriut nuk mund të bëjë përjashtim nga kjo valë dytë e cila e ka kapuar botën. Fluksin e të infektuarve, si është situata në spitalet infektive në Maqedoninë e Veriut?
nëse mund të themë fjalë popullore, po arnohet, për shkak se nuk po ka mjaftueshëm as mjek apo as shtretër nëpër spitale dhe këtë e kanë pranuar vetë edhe ministri i shëndetësisë, por edhe zyrtarë të tjerë nga sfera e shëndetësisë dhe po gjenden me modalitetet ndryshme për të shfryzuar hapësirat e klinikave të tjera që nuk kanë lidhje me trajtimin e smundjeve infektive, por thjesht për të bërë vend edhe për një pacient tjetër më shumë. Gati këto që spitale COVID të shtrihet në spital pasi që sipas disa janë bërë gati spitale të tilla COVID, paktën në Shqipëri kshu janë cilësuar spitale COVID. Po. Ato spitale COVID tashmë janë mbushur, ishin të përgatitura prej më parë dhe po mendohet që të bëhet përsëri gati spitali që në fillim të pandemisë ishte përgatitur, që e quanim spitali ushtarak, e kishte ndërtuar ushtria dhe ishte me tenda dhe ka gjasa që përsëri të vendoset, ushtria po ashtu është aktivizuar që të ndihmoj policisë për të ruajtur vendet ku ka personat infektuar, që të mos ndonjë ikje eventuale ose ardhje e qytetarëve të tjerë për të vizituar familjarët, që mos ketë kontaminim të mëtej, por me gjithat ka munges shumë të edhe të kapaciteteve spitalore, por edhe të kuadrit mjekësor, mirë po autoritetet shëndetësore e vetë një që mund të bëjnë dhe që po e bëjnë është që të alarmojnë që qytetarët të respektojnë masat, pasi që mund vije deri tek situata kur do duhet të selektohet se kush do të pranohet në spital, për të ushtrirë në spital, dhe kjo nuk do të ishte sigurisht një situatë e lakmueshme. Po, Ferikan, sa testime kryen afërsisht në Maqedoninë e Veriut dhe si është situata me tamponët? A kanë kesa se nuk kryen tamponët apo vonohet ardhja e tyre, kryerja e tyre më sakt? Deri tani nuk është raportuar për vonesë të paktën për testime dhe zakonisht ka mbi 1000, ndonjëherë ka arritur edhe 1800 ose deri afër 2000 testime në ditë, por më shpesh 1000 deri 1500 janë testimet ditore që bëhen në nivel të gjithë shtetit. Mungesë të tamponëve nuk ka, mirë po vonon dhënia e rezultateve zakonisht 1 deri në 2 ditë dhe kjo i ka shqetësuar qytetarët dhe për këtë çak edhe shumica ndoshta edhe drejtohen në spitalet private për ta bërë testin, ku e marrin në mënyrë shumë më shpejt rezultati nëse janë ose nuk janë bartës të COVID-19. Megjithatë, po punohet tani, sot janë vënë në zbatim disa punkte të reja në të cilat do bëhen testime të shpejta, të cilat para disa ditësh me të cilat është furnizuar pra shteti dhe ndoshta këto do ta përshpejtojnë paksa procesin. Mirë, Ferikan, falenderoj për raportimin e drejt për drejt nga Shkupi lidhur me situatën e koronavirusit në Republikën e Maqedonisë së Veriut.